Policia Maqedonase arrestoi Remzi Azemin, një nga narkotrafikantët e Ekuadorit më të kërkuar nga Interpoli, i dyshuar për vrasjen e disa shqiptarëve atje. Gazeta Ekuadoriane El Universo raportoi se autoritetet vendase kanë nisur menjëherë procedurat për ekstradimin e shtetasit nga Kosova. Ai akuzohet për vrasjen e shqiptarit Ilir Hidri në maj të vitit 2017 në qytetin Guayaquil. 4 vjet pas krimit në vitin 2021, policia Ekuadorit i përcolli Interpolit kërkesën për shpallin e Azemit në kërkim ndërkombëtar për vrasje me kartel të kuqe. Krahas akuzës për vrasje, Azemi dhe banda e tij akuzoheshin se magazinonin sasi të mëdha droge në Guayaquil, të cilat i trafikonin më pas në Europë pasi kishin infiltruar bashkëpunëtorët në zonat administrative të porteve. Përmes këtij rrjeti ata kontrollonin listat e kontejnerëve dhe përzgjidhin ato që ishin të destinuara për në Europë për të fshehur lëndët narkotike. Azemu arrestua më njëherë në vitin 2014 ku ndërhyrja e policisë në tri qytete, në Guayaquil, Duran dhe San Bordon, solli sekuestrimin e 277 kg kokain, 104 marijuan, 27 kg heroin, 38.000 dolar, 32.000 euro, e 7 automjete si dhe 2 armë zjarri, por pak muaj më vonë, arriti të dal nga burgu. Si pasoj aktivitetit kriminal në fund të vitit 2017, Remzi Azemi era prej një atentati në qendër të Guayaquil ku autorët e qëlluan përmes dritares e hapur në forestradën e blinduar. Pas kësaj ngjarje, ndodhje dhe ekzekutimi Ilir Hidrit, një tjetër narkotrafikant shqiptar, që vepronte në qytetin e Guayaquilit. Hidri, akuzuar si pjesë e grupit të Dritan Rexhepit, njihej edhe për lidhje me Adriatic Tresën, një tjetër shqiptar i vrarë në Ekuador në 2020-ën, i hetuar për trafik droge për vrasjen e një shqiptari dhe një gazetari ekuadorian. Ndërkohë, arrestuari Remzi Azemi ishte akuzuar edhe për vrasjen e një trafikanti tjetër nga Ballkani në Ekuador.